Përshëndetje dhe mirëseerdhët në vizionin e pasdites. Normalisht do doja të falenderoja edhe Ekosoft për mbështetjen e tij dhe që na bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Ju ftoj të ndiqni materialin për mbledhës dhe pas pak rikthehemi në studio. Udhëtimet low cost. Si të bëjmë udhëtime të zgjuara dhe me pak para, duke udhëtuar drejt Majorkës, vetëm me 5 euro. Sot, në studion e vizionit të pasdites, tëftuarit do të ndajnë eksperiencat e tyre dhe disa sekrete. Sezoni i ri veror 2019, trendi i ri i rrobave të banjës, cilat do t'jen modelet që do të pushtojnë plazhet këtë vit, po ngjyra e preferuar? Blogeret na japin këshillat e duhura për rroba banjet edhe për meshkuj. Në rubrikën Kujdesi ndaj vetes do të flasim se si ndikon uji i patrajtuar në pamjen tonë të jashtme. Ja të kemi në studio të dashëm miq dhe tani do të flasim për një temë shumë aktuale. Do të flasim për pushimet, por ato që janë low cost, pra që kanë një kosto shumë të ulët. Cilat janë sekretet për një udhtim low cost? A është mundur që t'i prenotojmë? Sot do na tregojnë disa nga sekretet që mund të na ndihmojnë për t'i prenotuar. E prezantoj më njëherë panelin tim. E nis më njëherë me Teuta Borovën, ekspert udhëtimesh. Përshëndetje. Përshëndetje Teuta, mirë se erdhe përsëri. Përshëndetje dashur. Kënaqësi gjithmonë të jem në studion tënd. Dhe sa mirë që më kapët në Tiranë. Po normale, kjo është një problem gjithmonë për ty, por megjithatë jam shumë e lumtur që erdhe për të na treguar disa nga këshillat dhe sekretet. Me shumë kënaqësi. Vazhdoj me Maria Bulli, e cila është agjente turistike, por edhe ekspert udhëtimesh edhe ti Maria, apo jo? Po patjetër, faleminderit për ftesë. Mirë se erdhe. Ndërkohë kemi edhe një djalë i cili është vlogger, pra që bën video të ndryshme në internet, Steven Laci. Mirë se erdhe Steven. Je student. Besoj që studentët janë ata që përpiqen të thonë sa më shumë. Vërtet? Apo jo, do ta nis me ty më një herë. Ti je një student që patjetër ke bërë udhime low cost. Jam përpjekur. Je përpjekur? Po. Po sa udhime ke bërë low cost? Kam bërë diku tek 5. Duke përfshirë edhe Shqipërinë. Sepse Shqipëria të jep më shumë mundësinë që ti të bësh udhime low cost. Shqipëria të jep më shumë mundësi. Po, nëse ti di ti shfrytëzosh mundësira. Cili ka qenë udhimi që ka kushtuar më pak? E shënë Budapeste, që ka qënë dikut e 4 ditë dhe kam shpenzuar dikut e 150 euro maksimume. Që përshin të qëfar? Hotelin, vajtjen, ushimet, të gjitha. Të gjitha? Të gjitha, po. Kjo ishte me i lirë. Me i lirë. Super. Maria, duam fakt t'ju pyes me një herë edhe për ty, cili ka qënë udhimi me i lirë? Atëherë unë kam thënë edhe herë tjetër, udhimi im më i lirë ose bileta ime më e lirë ka qenë në një ishull grek. Kushtoi vetëm 5 euro bileta, ndërkohë udhime të tjera të lira kam pasur shumë. Ke pasur shumë. Tani 5 euro ishte vetëm bileta. Po patjetër hoteli ishte hoteli dhe gjithçka tjetër janë një buxhet më vete, por gjithsesi futet tek udhëtimet low cost pasi ti kursen një pjesë të konsiderueshme të buxhetit që e ke parashikuar për të shpenzuar për pushime. Okej, kështu që hiqet nga shpenzimet. Hiqet nga shpenzimet dhe normalisht unë e klasifikoj tek udhëtimet që janë low cost. Teuta? Hajt dashër. Ti tani më duket se ke kapur 4 euro, më duket për YouTube. Po 3,99 euro Frankfurt, Majorka. Köln, Valencia 5 euro, Valencia, Köln 5 euro, por siç e tham edhe para se po bënim bisedën që të fillonim në studio, këto janë bileta që ti duhet t'jesh gjithmonë online dhe ti kapësh. Ky është sekreti pra. Është sekreti. Domethënë ti sot e ka 5 euro, nesër mund të jetë 50 euro, mund të jetë 60 euro. Domethënë dhe thjesht kompanitë e shikojnë, sepse duke qenë që janë sisteme online, ata shikojnë që ka sa më shumë klikime dhe ata luajnë në një farë mënyre. Mund të qëlloj dhe me kompani low cost, ka po marrë një bilet, për shumë Dortmund, Selanik, me 150 euro, nërkoj që ajo është kompani low cost. Dhe nëse ti e ke bërë 2 muaj para, ti mund të kesh kapur 15 euro, 14 euro. Pra du t'jesh vigilent. Por pa tjetër, ndryshe nuk do bënim kaj shumë uthime. Dhe në çdo vend, unë kam thënë edhe tjera gjatë bisedës që në çdo vend, sado me high standard, me standard të lartë ekonomik të jetë, kanë menduar për të gjitha shtresat e udhëtarëve, shtresat e ulta, shtresat e mesme dhe shtresat e larta. Ti gjatë bisedës me dy parafolësit folet edhe për punën e komunikacionit brenda për brenda, të ngrënat, hotelet.
nëse di, gjithmonë gjen gjëra shumë të lira. Ne nuk jemi nga ata që preferojmë shumë restorantet, jo se nuk i prekim, sepse kur ti ke diçka, domethënë ke dëgjuar sepse sigurisht dhe kulinaria hyn në pjesën e udhëtimeve. Patjetër. Dhe ti shkon në Modena për shembull dhe është restoranti më i mirë aktualisht në botë, ti mbase nuk darkon, po ja lejon vetes kënaqësinë të pish një gotë verë që është me çmime, pse jo edhe kësaj në Tiranën tonë, domethënë. Unë nuk e di, unë u çudita me Steven kur tha që kam gjetur low cost dhe në Shqipëri, sepse këtu. Atë dua ta pyesja, më thuaj çfarë low cost ke gjetur në Shqipëri, se zakonisht po. Bie më lirë të fluturosh në Spanjë se të shkosh deri në Saran. E thon këtë gjë shumë shpesh. Më thuaj pak. Për shembull, unë zakonisht jam njeriu i cili përpiqem të zgjedh shuttle busin. Dhe nuk autobusi që çon më mirë, ashtu zgjedhim të gjithë, po prap ka një çmim të konsiderueshëm. Dhe bileta Tiranë për shembull Saran është tek 1500 lekë të reja. Po. Kështu ndërkohë ti me atë bilet ke kapur për shembull dy bileta për në Valencia. Mua për shembull më ka qelluar që të shkoj në Saran ose në jug të Shqipërisë, diku për shembull në Vlorë, unë isha në Vlorë para 2-3 ditësh dhe kam qelluar tikje me shuttle bus, sepse për çështje personale dhe kapa diku 300 lekë, 3000 lekë vjetra. Po. Po pastaj sa shpenzove në Vlorë ti? Po unë zakonisht përpiqem që të kursej shumë tek udhëtimet, kështu që shkoj zakonisht te këto vende që janë low cost, jo restorante shumë shtrenjta. Pra low cost për ty nuk është vetëm udhëtimi, po është edhe qëndrimi dhe gjithë jeta që ditët që kalon aty. Tani un kam një pyetje, Maria, këtu më ndihmon pak ti. Ne shqiptarët kemi atë dëshirën për pak më shumë rehati, atë luksin e shezllonit, këto gjërat, po sa e mundur është që ta gjejmë këtë rehati në low cost? Unë mendoj, nga eksperienca normalisht me klientët në mënyrë të vazhdueshme, që mund të gjejmë oferta low cost edhe në resorte të cilat ofrojnë paketa të plota, mëngjesin, darkun, all inclusive, fluturimin. Për shembull, të marr një shembull konkret. Nëse ne në Antalya, që është akoma në mod për një pjesë e konsiderueshme e shqiptarëve, shkojmë me një buxhet 1000 euro personi, ne mund ta gjejmë me 500 dhe prap futet tek një udhtim low cost duke marr parasysh që kemi një udhtim të shtrenjtë në treg. Okej. Okay. Teuta, më thuaj pak, ka qelluar ndonjëherë përveç biletës të kapësh çdo gjë low cost, pra edhe hotelin, dhe shuttle busin? Normal. Se tek ushimi e ke në dorë, zihet ti ku të hash, po edhe hotelin patjetër. Shumë nëse e nisim ke kjo pjesa e plazhit. Në udhimin e fundit tim tani që ishte prej javësh, unë e mbylla me Dubajin. Edhe Dubaj në gjithë ato plazhe luksi, aty kishte, nuk e di sa vazhdon të jetë akoma këtu te ne të ketë plazhe që të bëhen pa shezllona, kundrejt pagesës. Okay. Ti thjesht merr një peshqir ose ata të japin edhe një çadër, sepse duke qenë që ka dhe temperatura mbi 40 gradë, po që të jem e sinqertë, po e ndjej vapën më shumë këtu në Tiranë sesa atje. Dhe aty edhe pse Dubaj, domethënë, është ka një kosto të lartë në fakt apo jo? Relativisht ka dalë nami kot apo jo? Jo, nuk i ka dalur nami kot. Është i shtresë destinacion. Mos bëni që ti nxjerr të gjitha sekretet, jo. Nëse ti din, fluturon me low cost edhe në Dubaj, nga Sofia, nga Bukureshti, nga Budapesti, ka çdo gjë, prandaj të kam thënë dhe tjera që pasionit kthehet në profesion dhe ti mjafton të dish të kesh një lloj nuhatje dhe ti gjesh të gjitha mundësirat. Okay. Domethënë ti fluturon, ky ishte fati im, ishte ekstrem bilet, domethënë të fluturosh për në Dubai me 40 euro. Unë e kam, do t'a gjej diku në email dhe të ta sjell bilet. Në fakt do ta kishim marr ta shohim Dubai nga 40 euro nga Sofia. Nga Sofia. Sofia Dubai 40 euro. Por të thash, ajo është çështje fati, ajo mund të qelloj që nesër është 3 herë më shtrenjtë, 2 herë më shtrenjtë, po fati im unë e kapa, sepse që të jem i sinqertë nuk e kisha Dubai në planin e mia tani, se kisha qenë në tetor, por duke qenë që ka bileta të tilla, se jo. Siç thash pse të bie shumë më lirë ku diun se të shkosh në Rom. Dhe ndërkohë dhe Dubai të ofron hotele mbi 3, domethënë mos të flas për Dubajin se do doja një emision të tërë. Do ta marrim diskutim që është një nga shtetet që ka shërbime sociale në nivelin më të lartë në botë. Domethënë që në momentin që na arrin në aeroport dhe sa unë filloj të i pyes, po kush ju ka trajnuar kaq perfekt që të bën, domethënë është një vend që të bën të ndihesh më shumë se njëri në çdo vend tjetër të botës. Dhe me çmime, pse jo, domethënë që nga hotelet, prandaj ta thash ditë përpara bisedës, në çdo vend të botës, si në vende me standarde ulë, si në vende në atë Singapur që është edhe ai në shtetet me standardin më të lartë në botë,
ti gjen hostela me 25 euro, ka filluar Azia tani, sidomos Japonia, Korea e Jugut, janë këto hotelet kapsula që quhen. Një nga këto për shkakun ti mund ta kesh vënë nëse fluturuar nga aeroporti Bergamos, por në Bergamo shumë është rend, 9 euro ora. Dhe nëse ti kishe një transit 5 euro dhe 5 orë dhe je e lodhur, i bie të paguash 45 euro nëse ti shkon në Japan, e merr vetëm 25 euro. Domethënë, mjafton të dish, e ngrëna, shumë e kollajt. Ne të thash, në Mercato, ne edhe këtu ku jetojmë, nuk jemi çdo ditë prej pjesë restoranteve. Domethënë ti shkon në një Mercato dhe ti mund të marrësh bagetat e freskëta, prosciutto të gjata, dhe jo vetëm unë, të gjithë udhëtarët dhe i mbushin ato çanta domethënë e pasme, ujin, hartën me vete dhe mjafton të se fiton dhe kohë. Po, Steven, si është trendi aktualisht tek studentët? Çfarë kërkojnë dhe si e kërkojnë? Kërkojnë gjithmonë që më të shtrenjt. Më të shtrenjt. Më të shtrenjt, po. Sa gabim. Ky është diçka që nuk e prisa, më thon të drejtën. Në gjithë shoqërinë time, unë përpiqem nga që duhet të bëj shumë udhëtime, edhe jam gjithmonë i rezervuar tek buxhete, sepse nuk jep se ta prishësh një buxhet kur mund të gjesh një alternativë tjetër. Ndërkohë që shqiptarët, do të thënë mosha ime, gjenerata ime, kërkojnë gjithmonë gjëra më të shtrenjtë, rehatin, luksin, nëpër disa vende që ti nuk je është vendosur atje, por do rrish vetëm 4-5 ditë dhe kthehesh mbrapsht. Kështu që me atë buxhetin tjetër mund të shijosh disa gjëra të tjera që vlejnë dhe të qëndrojnë gjatë memoria. Pra ky është trendi, kjo është tendenca. Është trendi, është tendenca që komplet tjetër gjë nga rinia nuk e ndrysh. Nuk duan amerikanë, kjo është vetëm. Jo, nuk duan aventurë, nuk duan. Në për çadra, në për plazhe. Domethënë nëse i thuash shoqërisë time, ja shkojmë diku dhe rrim edhe në çadra në pyll, në çadra, kampin. Nuk ka filluar të ndryshoj pak, se unë shikoj. Jo, nuk ka filluar. Nuk besoj se ka. Unë kam filluar të shikoj, domethënë këto low cost në Shqipëri normalisht ekzistojnë. Po ka çadra, tenda, kampingje. Po, edhe udhëtime të vogla një ditore, të cilat ofrohen. Tani kam filluar të shikoj këto rrjetet sociale. Më vjen shumë. Dhe janë po, sepse Shqipëria ka mungesë infrastrukturë, infrastrukturën. Janë fuqishëm të orientuar drejt udhëtimeve një ditore të rinj. Dhe unë shikoj një stil kampingu me çanta që lëvizin. Ok, nuk janë 300 lekë, 400 lekë, ka një çmim. Janë 1200, 1500 janë prapë pranueshme. Janë të pranueshme si çmime për studentët ose për njerëzit me mundësi të vogla ekonomike, por që destinacione shqiptare që janë mjaft të bukura që patjetër duhet të vizitohen. Patjetër. Gjithsesi unë doja të shtoja edhe diçka tjetër tek pjesa që po diskutoja përpara. Varet shumë një udhtim low cost nga tipi i personit të cilit ne kemi. Absolutisht, çdo udhtim është ndryshe, po. Personi që ne kemi përballë ta bën ta grafikun e udhtimit me ato që ai tregon që në hapin e parë. Nëse është një person jo komod, person jo i përshtatshëm që të fluturoj nga një aeroport një shteti i fqinj drejt një aeroporti tjetër, bëhet shumë e vështirë itinerari ose organizimi një udhtimi low cost. Domethënë duhet predispozita totale e personit si të vetë, e vërtetë sigurisht që ka dhe vështirësi brenda. Do shumë sportivitet do natyrë shumë do dëshirë shumë dhe dëshira shumë e madhe sfumon gjithçka dhe unë nuk po flas ndonjëherë me shoqje që ju them se kam gjetur një bilet lirë për shembull si përgjigjen nga shkupi për në Barcelonë nuk i përgjigjen dhe, ai themun po ju doni dhe low cost mos t'ia ja sill gjë avionin në shtëpi do të s'keni dëshirën e durtë them se dëshira e durtë sfumon gjithçka dëshira që dëshira pasioni dhe ajo që sportiviteti që ka njeriu brenda vetes na e bën më të thjeshtë të gjejmë një udhtim low cost ndërkohë unë për vetë mund ta gjej sepse e di tipin tim, por për një person të cilin nuk e njoh plotësisht, mos e merr fare në udhëtimin tënd. Mos e merr përsipër. Jo, unë do ta marr. Për shembull, ato që janë si ti, jo ato që duan luksin që sapo the. Për shembull, duan të shkojnë në një pub, të bëjnë party, si drejtohen, si organizojnë një udhtim low cost? Ti për shembull, si organizon? Për shembull, personalisht shikoj në Google vendet, më në klube, restorantet jo, por që vendet ku mund të frekuentosh, dhe shikoj çmimet, detyrimisht. Dhe në momentin që shikoj çmimet, aty bëj selektimin nga vendi në vend dhe pastaj zgjedh dhe shkoj. Domethënë bëj një si tip diferencimi, le të themi, nga pubi në pub, sepse ka dhe shumë pub, për shumë, unë isha në Amsterdam para 2 muajsh, edhe kam gjetur disa klabe nate, dhe kam gjetur klabe nate që ishtën me $1 drink, dhe me $1 pija.
Ndërsa aty mund të rrihej gjithë natën, edhe atmosfera ishte edhe më e bukur sesa në një klub natë që shkova, që aty ishte 45 euro pija. Dhe domethënë ishte një stratosferë. Pra ti bën një analizë fillimisht të destinacionit, pastaj ku do hash, patjetër dhe hoteli. Ke preferuar më shumë hotele, hostele, si ka qenë preferenca? Unë shkoj më shumë tek shtëpia, tek Airbnb. Aty jam i fokusuar dhe aty më pëlqen më shumë. Që gjen aty, edhe kjo është mundësi shumë e mirë për të qëndruar, domethënë. Unë do të këshilloj edhe hostel, sepse në hostel do të bësh shumë shoqëri. Edhe ti je student, po sa të, sepse udhëtimet një nga arsyet e... Se ndonjëherë kemi dëgjuar që mund të ndash dhomën dhe me njerëz që nuk nje dhe shumë njerëz kanë frikë të flë me... Jo, Evi, nuk ndodh asnjë gjë. E di që nuk ndodh. Asnjë gjë nuk ndodh. E para dhe nëse do një double siguri, ata t'japin një qels ekstra, kundrejt një pagese që në momentit që ti bën check-outin, dalin nga hosteli, ata ta kthejnë për shumë ato 5 euroshin, 10 euroshin. Gjithë, shika, ata janë udhëtar dhe udhëtarët i njohin shumë mirë rregullat dhe nuk mund të bëjnë vetëm shumë për diçka të vogël. Nganjëherë më shumë probleme mua personalisht tani herën e fundit në Mykonos, por mos flasim për gjëra negative. Isha në hotel, jo, mi është tre hyje, dhe më humbën dy gjëra shumë, është dhe gabimi im që i harova. Direkt sa kam arritur në Athinë, kam telefonuar hotelin, si duket në një nga ato pastruset, që pse jo, ishin dhe shqiptare. Jo, jo. Ndërkohë në Vjen, harova syzet në kishë, kthehem mbrapa, fati im që një zonjë që kisha pasur në krah franceze, ajo kishte dhënë një nga tyre të suara, dhe më thënë në vëndet shumë të zhvilluara, ku dhe standarti ekonomike është nuk ndodhin, që këshu në hostel, nga eksperiencat e mia të pafundme, nuk ndodh absolutisht asnjë gjë nga këto që ju thatë, por përkundrazi, unë i them Stevenit, duhet të aplikoj, sepse do njohi mikesha dhe miq pa fund nga gjithë bota. Dhe do krijoj dhe connection, ai mund t'i ftojë në Shqipëri siç i kam ftuar unë dhe ata të ftojnë. Do të një network i madh. Maria, është mundur në Shqipëri low cost? Pra çfarë ofron Shqipëria që është me kosto të ulët? Destinacionet, vendet? Atëherë, unë gjithmonë them që Shqipëria është akoma e pazbuluar. Është një destinacion që ne të parët nuk e njohim mirë. Plazhet e jugut janë, unë i përshkruaj si Maldivet e Shqipërisë, ndërkohë pjesa e veriut është prapë një bukuri dhe një mrekulli natyrore. Unë vetëm dje jam kthyer nga lumi i Shalës, që është një destinacion trend në fakt. Kanë quajtur Tajlanda e Shqipërisë. Tajlanda e Shqipërisë. Është Tajlanda e Shqipërisë. Isha bashkë me vllajin tim dhe një mikesh. Ajo është çuditur. Është shumë bukur. E krahasoj me një është me Tajlandë tjetër. Një është ky vend. Është Karaburun, Sazan, Shpella Xhialis. Po këto kanë filluar liçeni Bovillës një ditë orë në. Edhe këto janë destinacione gjipe në Ksamili ishujt që kanë qenë normalisht. Nga ana tjetër, ato kanë një guid. Do me thëmë, që i drejton, i letëson, i bën më të thjeshta gjërat. I orientojmë në vënde në restorante të thjeshta, me gjëra bio, në mënyrë që edhe shpenzimi mos jeti madhë për klientët. Po dhe të shijojnë. Dhe normalisht, kur je në ndrejtimin e një agjensie, është më e thjeshtë, sepse në thonjëza, nuk të mashtrojnë në faturë, ose nuk... E të uta e bën edhe pa agjensi shpeshere, do me thëmë, të uta e bën 100%. Te Uta e bën sepse Te Uta ka tipin shumë xhovanile dhe është e përshtatshme për këto udhëtime. Edhe unë e bëj me familjen time. Që duhet ta njohësh mirë ndryshe pastaj nuk e rrit drejt agjencisë. Steven preferon më shumë të udhëtosh vetëm apo në grup? Dhe nuk e di si mund të jetë më mirë për një student. Unë personalisht, në kostos. Unë personalisht do doja të udhëtoja vetëm. Se nuk duron në... Sepse atë që thash më përpara, shoqëria ime rrethohet me njerëz që duan shumë luksin dhe ai është më praktik. Unë jam shumë praktik. Edhe i shijoj shumë gjërat që shkoj, qoftë edhe minimaliste, unë shijoj shumë. Po tani shoqëri kam njohur Te Utën dhe jam shumë i lumtur që do shkoni bashkë në përullësime, besoj. Dhe ta fus në hostel, gjatë dhe njohi njerëz sa plot. Dhe hostele nuk e di kanë një organizim perfekt me ato lobet shumë sociale, ku këndohet, ku luhet bilardo, ku kërcehet, domethënë me mëngjese 3 euro që të ofron gjithçka, domethënë unë do t'i ofroja diçka tjetër që hostele ti kërkojnë në agjenci dhe çmimet i kemi më të lira se online. Atë për këtë ju siguroj unë. Ai është patjetër je profesioniste, kështu që një udhëtim i parë dhe i fundit deri tani në Kapadokia, se dua të rikthej. Para dy vitesh vija nga
Dubai dhe kisha bërë një bilet one way vetëm deri në Istanbul dhe i thash vetes, po si s'kesh qenë një herë në Kapadokia dhe gjej një bilet 32 euro, 16 të shkoja nga Istanbul, Kayseri, është emri i aeroportit dhe qyteti më i afërt në pjesën se gjithë, domethënë Kapadokia nuk është ajo pjesa, ajo quhet Gërreme. Kapadokia është gjithë famshmja që del regionali asaj zonës atje. Edhe hosteli ishte 5 euro nata, unë dejta thjesht 2 net, sa ajo është zonë e vogël, dhe kur kam paguar 10 euro te ai pronari i hostelit, dhe kam ndarë dhomën me dy vajza nga Azia dhe një nga Zelanda e Re, ajo kishte mbaruar studimet e vet dhe tha 6 muaj të uta tha unë dua të shijoj pafund Europën. Ishte një gocë kështu që ke bëshme dhe bënda atë fluturimin me balona dhe atë e gjeta më të lirin, sepse dije që turqit janë çik shumë atrapaz dhe ky pronari i hotelit më thoshte, po ja pak pazar. Po, organizoje, bëje online këtu e kështu. Po pse i thoja, po ja ne jemi të mirë, mua sigur pata një kështu ndjesi, thashë jo do ta bëj më mirë atje dhe nga 110 euro që më ofroi ai, unë gjeta me 50 euro aty. Oh, gjetë gjysmë. Domethënë gjys për gjys, domethënë 10 euro 2 net dhe me super mëngjes ti di si janë turqit me ato mëngjes dhe kështu tradicionale që fillon. Me bufet që nuk mbarojnë dhurë, mbarojnë baklavaja që fillon. 5 euro, ku ti qeu nuk di, vetëm X lloj byrek është sa kishte aty, do të thonë. Ka një shumë lojshmëri të madhe. Mjafton të di, sa ai që di. Tani më thoni pak ku i keni organizuar pushimet, nëse janë low cost, ato që do bëni në ver apo nuk janë. Si i keni? Unë gjithmonë low cost. Unë nesër shkoj për jugun e Shqipërisë, më kanë ardhur disa gjerman. Nesër ikën për jugun, nuk është low cost tek jugun. Nuk është low cost. Më thuaj sa të ka shkuar momentalisht. Po vetëm apartamenti që kemi marr për 6 net është mbi 300 euro. Po mua është low cost, është expensive. Nuk është low cost. Po. Vi dhe me 4 korik un fluturoj për Barcelonë, sigurisht low cost. Akomodim hostel. Diku shtojmë prapë në Barcelonë, po i themon prap. Sa të ka shkuar bileta e Barcelonës? Diçka ke 20-22 euro. Vajti ardhje? Ja, ja. Vetëm vajtje, se pastaj nuk e di ku kthesh. Po. Pastaj kthehem për Milano prapë me një bilet lirë, pastaj fluturoj për në Madrid diçka me 15 euro, me një qëndrim prapë në hostel atje lirë. Do jem kështu deri nga data 26 kor. Gushtin e bëj gjithmonë në Shqipëri, sepse nuk gjen këto më mundësira, është high season, në sezonin dhe Europa bëhet shumë më e nxehtë, duke filluar në fakt që këtë javë në Gjermani shkon te 38 gradë. Dhe kam dëshirë dhe të pushoj se mërë dhe mali për shpise. Uthimet janë shumë bukra, po duan dhe shumë energji. Unë këtu vi pushoj, sepse unë ati e shpenzoj energji dhe pas taj startoj në shtator. Në shtator vazhdo me uthimet. Në tetor do prek azin e mrekullushme, prap me gjëra kështu të lira dhe... Me të lira dhe aty. Steven, ti si e ka organizuar verën të ndë? Vetëm apo në grupë? Unë do përpishem në grupë, duhet të përpishem me njërës praktik, duhet të shijoj këto festivalit që pëndodhe në Shqipëri, sepse vjetë në nuk shpata mund të një sërtishë në Amerikë. Njërës të shumë për të utuar ku ka evenimente. Po, sepse duhet që edhe të gjiroj duke shenë se kam dhe vlogun. Pastaj duhet njësëm drejt Greqisë, kam gjithur disa bileta, shumë të lira, pastaj në Mykonos e kam target. Edhe aty gjithat lira, paka shumë një mesatare? Po, e kam dikute 450 euro më ka shkuar të gjitha deri tani. Gjitha këto që përmende, me hotel, me avion. Unë mendoj që Mykonos në këtë kohë që ti do të shkosh nuk është i lirë. Mykonos ishte i lirë tani në gjeshor që e bëra unë. Jam diku nga fundi gushtet, fundim shtatorë. E ka kafe më duket. Maria, ti ku do t'i bësh pushimet? Atëherë unë çdo vit kam thjetur Greqinë, ishuj dhe këtë vit mendoj. Kam udhëtuar çdo ditë. Udhëtoj me çdo klient që kam përballë, virtualisht. Udhëtoj çdo fundjavë sepse normalisht jam edhe në një punë tjetër. Udhëtoj çdo fundjavë me grupe që kam pasur, udhëtoj me familjen. Çfarë vendosë si përfundim? Dhe si përfundim ne vendosim të bëjmë pushime, deçe, zlon në Jug. Jo. Ku? Është një destinacion i ri në Egjipt, në Hurghada, dhe mendojmë që këtë vit i bëjmë pushimet. Është low cost apo i keni shpenzuar? Atëherë, për mendimin tim, ky destinacion duke qenë se nuk është i hapur ose i marketuar fuqishëm në Shqipëri, vjen me çmime shumë të lira. Dhe akoma nuk është trendi i shqiptarve ose... Të do duha të bëjt dhe unë njërë të urë. Ja! Unë sa po jam këthyre në fakt, kam qenë një info tour, ku vizituam 25 hotele në Hurghada dhe në Sharm el Sheikh. Të uta është destinacioni të jarëshëm, kështu që ku ta bësh do na thua si ishte. Është me charter, sepse është super komod, është me charter, është fluturim direkt. Hotelet Andeja janë shumë të lira, sepse dihet që është një shtet që ekonomia akoma nuk e ka në zhvillim.
plus kësaj, ofrohen tripe individuale, gjiromegamilje, tripsafari, do me thëmë eventesh edhe aktivitetesh. Përveç gjithë pjesës tjetër, si të tash në pillim, Egjipti është një mrekulli. Egjipti është një mrekulli dhe unë duke qenë se kam një eksperiencë personale, e këshilloj dhe për familjen tani. Super, super. Do të bësh edhe do na thua si shkoj. Pa tjetër. Steven, edhe ti mund të aprovosh, tu shë. Se jo. Mirë, pra unë ju falenderoj shumë, pushimet të mbara low cost. Ta uroj kështu. Faleminderit që ishe me mua. Dhe për ne kënaqësi e dashur. Faleminderit. Ne do kalojmë në pak minuta publicitet dhe rikthehemi pas pak.